Përfaqësimi i shqiptarëve në Komitetin Olimpik është shumë i vogël, krahasim me gjithë ato anëtarë, edhe sportet tjera ashtu. Nuk është sa duhet, po kjo është politika e shtetit. Përfaqësimi do të duhej të ishte shumë më i mirë se sa që ekziston. Janë 12 sektore që janë udhëheqëse, asnjë nuk është për momentin nuk është shqiptar. Gjithaj problemi këtu stagnon sebeb që nuk kemi bashkëpunim. Ministria bën politikat e veta, Komiteti Olimpik gjithashtu, federatat janë ndarë dy pjesë, disa janë me Komitetin Olimpik, disa janë me Ministrinë e Sportit, edhe kështu që nuk është ajo që duhet. Përfaqësimi i shqiptarëve në Komitetin Olimpik është shumë i vogël, krahasim me gjithë ato anëtarë. Ashtu është politika, këtu nuk e di detajisht se si është në Kosovë dhe si është këtu te ne, për çfarë arsye. Në Federatën e Futbollit kemi shqiptarë që janë përfaqësues aty, kemi edhe trajner në për gjeneratat e ndryshme që janë U14, U16, e kështu me radhë. Federatën e Mundjes kemi nënkryetar të federatës, kemi edhe trajnera në për gjeneratat e ndryshme. Sportet tjera, judo kemi shumë pak, boks kemi ashtu pak a shumë, edhe sportet tjera ashtu. Nuk është sa duhet, po kjo është politika e shtetit. Përderisa edhe zyrtarisht rreth 25% e popullatës është shqiptare atje, përfaqësimi do të duhej të ishte shumë më i mirë se sa që ekziston. Unë saktësisht e di që për momentin nuk është asnjë kryetar shqiptar që udhëheq ndonjë federat në Maqedoninë e Veriut, që nuk është në rregull. Mirë po, nuk kem në anën tjetër, nuk kem as statistika sa përqind e popullatës shqiptare janë aktiv në sport, se sporti duhet me qenë aktiv në sport, do thotë me praktiku sportin, me fitu përvoja, pastaj bëhen trener, bëhen administrator sportit e kështu me radhë. Por, sidoqoftë vlerat demokratike bazuar në to, do duhej të ishte një përfshirje shumë më e madhe e shqiptarëve në të gjitha institucionet edhe në institucionet sportive. Para një viti kemi pas Agjencion për Rini dhe Sport. Edhe nuk ka pas mjete për shembull, adekuat për me financu sportin. Tash u bë ministri. Edhe me ministrinë kemi, edhe atje janë 12 sektore që janë udhëheqëse, asnjë nuk është, për momentin nuk është shqiptar, kemi zëvendësministrën e sportit, po mundohen, po unë e kum cek se në gjithmonë problemi është e politika tona që asnjëherë nuk e në ato pozicione ku duhet për sportin, nuk e vendojmë një sportist, po vendojmë dikush që nuk është marrë me sport.